Shikues nderuar televizion shqiptar të Amerikës, ju përshëndes, kandidatët shqiptar-amerikan, djemtë tanë të cilët po na kënaqojnë në komunitetet e tjera dhe është një kënaqëri për ne pasi po na përfaqësojnë me dinjitet në fushatat e tyre që janë fondreze, por dhe me programet e tyre, të cilat i kanë jashtëzakonisht me ambicie, po vazhdojnë që të shkojnë drejt pra finales të primares. Televizioni shqiptar të Amerikës në këtë kuadër ka bërë një studim, ne kemi bërë disa studime në fakt, lidhur me këtë, pasi gjithmonë kemi pasur si qëllim që Komiteti Shqiptar do të realizojë atë ëndrrën e tij atëherë kur të kemi një kongresmen, një senator në shtetin e Michiganit edhe në Washington. Atëherë ne jemi si brez, jemi të lumtur, të gëzuar dhe themi se gjithë ato cilësitë të mira, gjithë ato arritje, suksese që kanë pasur shqiptarët, do të jenë edhe në nivelet të tilla, pra janë nivelet të cilat na krenojnë edhe neve. Në studimin e parë që ka bërë Alp të Vusa, edhe ja kemi kushtuar komunitetit shqiptar, ku bëj pjesë edhe unë, edhe i ftuari që kam sot është antar i komunitetit, por është edhe një antar i cilësuar, pasi është me detyrë avokat. Atë mirësinë e tij e kanë ndjer shumë klientë, por tashmë është në një aksion më të gjerë, kur të gjithë shqiptarët duhet që të jenë pjesë e suportit të tij, veçanërisht ata që janë në distriktin numër 9, për votime dhe ata që janë kudo, edhe në New York, edhe në Florida, edhe në Chicago, Pennsylvania, kudo ku janë, kanë mundësi që ta suportojnë kandidatin dhe është avokati Renis Nushaj. Mirë se ke ardhur avokat. Mirë se jeni, faleminderit zot jeni. Në studimin që kemi bërë në televizion, kemi kohë që kemi bërë këtë dhe sigurisht duke mbrojtur elementet e studimeve, është metoda krahasuese sot që po e sjell unë. Dhe është në krahasim me 10 vjetët e kaluara, ku jemi këtë 10 vjeçarin e fundit me kandidatët, është rritur numri i kandidatëve tanë me shitur rreth 60%, dhe kemi disa elementet cilat janë pjesë e kujdesit ose e pakujdesisë, por të dyja nuk duhen marrë si ofendim për komunitetin, pasi edhe unë në fuzatën time si pjesë e prapambetur e komunitetit për sa i përket këtyre elementeve të fushatës zgjedhore. Dhe neve si televizion, nga studimet që kemi bërë, derisa shqiptaro-amerikan që jetojnë në Michigan janë të regjistruar rreth 35% të komunitetit tonë. Nga këta 35% që janë të regjistruar, marrin pjesë në votime, dhe është shumë, do të thosha, një element që nuk është aq i shëndetshëm, marrin pjesë 20 deri 25%. Kurse 65% e komunitetit nuk janë të regjistruar. Shqiptar-amerikanët që votojnë janë të moshës 25 deri 45 vjet dhe një pjesë e diasporës së vjetër. Ata të diasporës së vjetër janë shumë me kulturë, në kuptimin kulturë që është bërë si zakon, tradit për të votuar. Kështu që mos e marrin për ofendim këtë problemin e kulturës. Më shumë do të thosha angazhime në fushat të tjera dhe neglizhime. Por duke qenë se kemi shqiptarët, ndaj edhe ne po e bëjmë këtë bisedë me juve për na dhënë disa përgjigje. Dihen shtetet e diasporës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe në Michigan janë të njëjta, dhe diaspora që ka ardhur mbas vitit 1990 dhe kryesisht ata që kanë ardhur me llotari është shtresa më indiferente. Të gjitha këto pika që unë trajtova, që i solla për komunitetin, për shikuesit, ju mund të jepni shpjegimin tuaj, edhe pse jo dhe eksperiencën, pasi keni kohë që merreni me politik krahas profesionit tuaj si avokat. Patjetër, faleminderit. Ajo është e vërtetë, ato shifra janë të vërteta. Fatkeqësisht, neve na duhet angazhimi si komunitet të jetë shumë herë më i mirë, shumë herë më i madh, shumë herë më masiv, në mënyrë që të kemi të njëjtat përfitime që kanë dhe komunitetet e tjera, të cilat angazhohen në mënyrë më të plotë. Që të kemi 35% të komunitetit tonë që është regjistruar për të votuar, është numër shumë i ulët. Por numri i atyre që në fakt votojnë, të jetë në atë nivel, në nivelin 25%, është tërësisht i pamjaftueshëm. Për arsye se në një farë mënyrë neve për
drejtën e votës, për drejtën që na kontrollon në një farë mënyrë aspektin e jetës më të mirë, ajo është arsyeja pse jemi këtu, arsyeja pse kemi ardhur, arsyeja pse kemi dalë nga realitetet që kemi lënë mbrapa. Detyrimisht është e nevojshme për çdo gjenerat të komunitetit tonë, qoftë ata që kanë ardhur më parë, qoftë ata që kanë ardhur në vitin 90 e që vazhdojnë të vinë, fëmijët e tyre, fëmijët tanë, angazhimi është i nevojshëm. Neve na duhet që të marrim pjesë për arsye se nëse nuk marrim pjesë, ne do jemi pjesë e vendimmarrjes që jep, si thua, atë që shpërndan të drejtat politike, që shpërndan mirëqenien ekonomike në komunitetin tonë. Kështu që angazhimi është tema e nevojshëm edhe ne jemi me vonesë në këtë drejtim. Pjesë e punës që po bëjmë ne, edhe këtë punë po bën çdo fushat. Fushata ime dhe çdo fushat tjetër, çdo shqiptari, por edhe fushatat e gjëra në masë. Pjesë e punës që bëjmë është që të angazhojmë komunitetin në mënyrë që të regjistrojmë për të votuar, në mënyrë që të ndihmojmë për të regjistruar, në mënyrë që të ndihmojmë për të votuar kur të vjen koha, dhe oportunitetet që kemi për të votuar janë shumë llojshme. Në këtë shtet ne kemi disa oportunitete të tilla. Detyrimisht çdo fushat angazhohet në këtë komponent. Zyra ime personalisht normalisht prej fushatës, duke qenë se jemi aktiv në këtë mes, jemi të angazhuar totalisht dhe kemi aty 12 avokatë që janë gatshëm të ndihmojnë për të regjistruar, 12 stafi jonë që na ndihmon, që janë të angazhuar e të predispozuar për të ndihmuar komunitetin tonë. Kështu që në fund fare gjithçka është e nevojshme për një shqiptar. S'ka nevojë ta mendojmë fare këtë punë në lidhje me aspektet e votimit. Mjaft na kontaktojnë neve tek zyra dhe ne do organizojmë në mënyrë totale çdo hap që të jetë nevojshëm për të bërë, për të kryer nga komuniteti jonë, në mënyrë që të regjistrohemi, në mënyrë që të votojmë për zgjedhjet. Shumë faleminderit. Një pikë tjetër, e cila edhe kjo ka shumë rëndësi, është që kandidatët që kanë marrë pjesë në këtë fushat që po flasim, këtu në Michigan, të tre si juve, është Blurgjuraj edhe Shkreli, jeni kandidat cilësor, jeni kandidat potencial, jeni njerëz të shkolluar, mjaftueshëm, jeni me një eksperiencë pune e të suksesshme, dhe kjo është një vlerësim jashtëzakonisht i madh krahasuar me vitet e mëparshme, 2010-2015. Në këtë studim del se në këtë 10 vjeçar, pra në këtë që sot po bisedojmë sot, krahasuar me 10 vjeçarin e kaluar, është rritur 185% është rritur me pjesëmarrja e shqiptar-amerikanëve që azhonojnë për të mbështetur juve. Bëhet fjala në mënyrë masive. Dhe është shumë interesante, numri i organizimeve të fundraisers është 377% në krahasim me më parë. Pra këto janë shifra që flasin, po ashtu, si them të gjitha si elemente, është shtresat që janë azhënuar në vitet që flasim tani aktualisht, pra për fushatën tuaj, janë biznesmen, janë aktivistat të komunitetit që njihen të shquar në komunitet, janë intelektual, ka njerëz të zakonshëm të cilët duan dhe të japin mbështetjen për këtë. Pra, edhe cilësia është, por edhe masivja është. Komenti juaj. Nga sasia vjen cilësia. Kështu që detyrimisht ajo është diçka të mase pozitive dhe statistikat tuaja unë di që janë të vërteta dhe janë sakta, për arsye se dhe në mënyrë nëpërmjet, si thosh, veprimtarisë dhe angazhimit politik që kam unë në terren me këtë komunitet, di ta verifikoj thjesht nëpërmjet eksperiencave të mia personale. Një nga gjërat që shikoj unë, edhe që më jep me të vërtet kënaqësi, është pikërisht angazhimi në çdo rang të komunitetit tonë. Edhe nëse neve kemi mangësi në votim, ajo mangësi në votim në një farë mënyrë është tekalohet nga angazhimi politik që kemi në terren. Kështu që neve kërkesa jonë, kur vjen në bazë pyetjes më përparshme, është gjithmonë që ju lutem votoni gjithashtu. Nuk mjafton që thjesht jeni të angazhuar politikisht nëpërmjet fundraising, nëpërmjet pjesëmarrjes, çfarë do lloj evente që kemi neve gjatë fushatës, qoftë fushatës time, të Robertit, kujdo. Por duhet që në fund fare të japim edhe votën. Po angazhimi në fushatë ka qenë vërtet i mahnitshëm. Edhe unë ti të them këtë që kudo që shkoj, dhe çdo fundraising që kemi bërë, ngritjet e fondeve që janë nevojshme për arsye se sistemi politik është ndërtuar në bazë të ngritjes së fondeve. Kudo që shkoj, fundraisers në këtë vit, në këtë sezon politik, në këtë sezon garash,
kanë qenë, i kemi ndjekur njëri tjetrin me radhë. Ke parasysh të njëjtat grupe kanë bërë fundraiser për Suzanën, kanë bërë për Robertin, kanë bërë për mua. Edhe thjesht i riciklojmë në një farë mënyrë angazhimet, edhe kur shikon në faqet e çatë në Facebook, në social media, më the tash, gjithmonë shikoj të njëjtat grupe, të njëjtat aktivizime për gjithë kandidatët. Ajo është vërtet, ai është virtyt që ka ky komunitet. Është diçka me vërtet e vlerë, diçka me vërtet me vlerë. Edhe neve duhet në një farë mënyrë të kapitalizojmë, të përfitojmë nga angazhimi që kemi në mbar komunitetin, edhe thjesht t'i japim edhe atë hapin e fundit, hapin e votës. Kjo është diçka pozitive. Edhe kjo do na sjellë aty ku duhet që t'jemi, sepse jam dakord me ju që më parë në vitet më parashme ka qenë shumë e limituar. Më parë kemi qenë të angazhuar me ata personat që në një farë mënyrë ishin të angazhuar në biznes, mbase në ca hapa të vegjël të angazhuar në politikë. Dhe ata ishin ata që mbështesin garat e kandidatëve tanë. Ndërsa tani kjo mbështetje është në masë. Në vetë jam kudo që shkoj, kudo që takoj, çdo antar të këtij komuniteti që takoj, kemi menjëherë një njohje të kandidatëve, sepse vërtet unë kam 16 vjet avokat që përfaqësoj njerëz, po ky komunitet është i madh. Unë mua më ndodh shumë shpesh që jam në angazhime në festa, gjatë festave të ndryshme që kemi gjatë vitit, ku jam përballem si duash me 300, 500 veta, nga ata 300, 500 veta mund njoh një në çdo tavolinë. Ke parasysh nga 10 mundshmit, 2 nga 10 mundshmit. Kjo tregon që komuniteti është i gjerë. Edhe pse unë kam vite që jam i angazhuar, tregon që kemi komunitet me vërtet masiv. Por njohja, si thua, prej komunitetit ndaj nesh si kandidat është pak a shumë 100%. Ajo është diçka me vërtet e vyer, sepse ajo do na japi oportunitetin në farë mënyrë që të kemi shansin që të jemi të suksesshëm në veprimet që po hedhim, si për veten tonë ashtu edhe për komunitetin. Është hera e parë, kjo, po e them, nuk është ndonjë, do të thuash diçka sukses, po është një gjë cilësore, është një arritje, do thosha, që komuniteti shqiptar po merret me bijtë e saj. Po, absolutisht. Pra, është hera e parë që shqiptar-amerikanët nuk në prime nuk po bëjnë pontrezër siç bënin më përpara me amerikanët e tjerë të kombësime të ndryshme. E kjo besoj se është një arritje si komunitet. Absolutisht. Për opinionin tim, kjo është diçka me vërtet e vyer, edhe është një nga arsyet që në fund fare pse unë po kandidoj sot, sepse ne të dy bashk kemi vite që mi njehemi, kemi vite që angazhohemi me komunitetin me rolet tona respektive. Dhe gjatë gjithë këtyre viteve kemi qenë në çdo fundraiser të mundshëm për çdo antar të çdo komuniteti tjetër. Edhe kemi kontribuar kohë, mund, të ardhura për gjithë tjerët. Nuk ka më kënaqësi sa të kontribuosh ndaj komunitetit nga rrethit tonë të ngushtë. Dhe për arsye sepse në një farë mënyrë dhe përfitimi që do nxjerrim këtu nga komuniteti janë, nga ata antarë të komunitetit tonë që janë duke garuar, që janë duke u angazhuar në rangjet e politikës, duke bërë fushat elektorale, do të jetë krejtësisht ndryshe nga përfitimi që kemi pasur deri më sot, që deri në një farë momenti, deri në një farë pike ka qenë relativisht minimal, për arsye se është ndryshe të mbështesësh ata që të kuptojnë në mënyrë vetvetiu sepse janë antarë të komunitetit, ndryshe të mbështesësh tjerët që janë jashtë asaj orbitës tonë. Shumë faleminderit për argumentimin jashtëzakonisht ekselent. Tani e kam një spot i cili do të tregoj se si ju shikues nderuar dhe ju votues mundet që të regjistrojeni. Për ata që e kanë bërë këtë, do na falin, nuk besoj se është bezdi, ndoshta është edhe rikujtesë, por edhe ata që janë regjistruar e bëjnë rolin e spotit, nëse janë të zhënuar, duhet ta kuptojnë në mënyrë pozitive. Pra për të sugjeruar personave të tjerë se si mund të regjistrojnë, megjithatë ndjekim spotin, mandej pastaj do të ndjekim shpjegimin që do na japi një avokat Nushaj.
e ndoqëm spotin avokat, komenti juaj. Faleminderit. Si e shikoni? Na i zbërthej me detaje. Po, në vijat përgjithshme si shikoni, për të votuar, në mënyrë që të votojnë ke zgjedhjet që po vinë, që janë zgjedhjet e 4 gushtit, dhe pastaj edhe zgjedhjet e 3 nëntarit. Duhet të jesh qytetar amerikan, është kërkesa e parë, dhe duhet të jetosh në distriktin specifik ku po garojmë ne. Në rastin tim është Senate District 9, që është distrikti 9 për Senatin. Në të janë qytetet Troy, Rochester Hills, Sterling Heights, Utica edhe Shelby Township, disa lagje. Si që shikoni aty ka 3 mënyra specifike për individët që të votojnë këtu. Mbas si regjistroni, do flas pak për regjistrimin gjithashtu. Por 3 mënyrat kryesore janë të votosh me post, me fjalë tjera të vjen letra në shtëpi, kërkon atë vletën e votimit nga Sekretaria e Shtetit dhe nga clerk i zonës ku jeton, një qytetit ku jeton. Shumë nëse jeton në Troy, bëhet kërkesa nga clerk i zonës që jeton. Dhe ajo kërkesë bëhet ose me post ose bëhet në internet, nëpërmjet internetit, me fjalë bën nga shtëpia. Dhe kjo është një nga arsyet që thamë më parë që ne dishim të gatshëm që ndihmonin çdo antar të komunitetit që ta bënin kërkesën dhe të vinte fleta e votimit në shtëpi. Një pjesëtar i familjes do të komunikojë me Sekretarin e Shtetit. Po. E të thotë që familja jonë ose me emra duhet votojmë. Po. Dhe ata dërgojnë në postë, dërgojnë me... Sa kohë para duhet bëhet ky komunikim? Ky komunikim në votimi fillon diku në 20 qershor, që mund ta bësh në çdo moment, duke thuar që sot deri në afër fundit, dhe normalisht nuk mund ta lejosh të mbrish shumë afër datës votimit asaj 4 gushtit, sepse pastaj s'të del koha që ta nisësh me postë. Por nga ky moment që jemi neve, e deri atëherë komuniteti është i lirë që të bëjë kërkesën ke Sekretaria e Shtetit ose ke clerk i qytetit ku jetojnë këto dy vende. Kush është clerk? Clerk është një nga pozicionet që ka çdo qytet. Çdo qytet është pozicion administrativ brenda qytetit që merret me votimet. The city clerk, që është në punëse civil i qytetit që merret me këtë punë. Ju i dini do të shpjegoni për... Saktë, është drejt. Po nga herë s'kemi ekvivalencën e vendeve nga anët tona, por është personi që merret me zgjedhjet në çdo qytet. Po, aty do të shkojmë. Gjithmonë. Është gjithmonë i njëjti, edhe në Troy, edhe në Rochester Hills, edhe në Sterling Heights, edhe në Utica, edhe në Shelby, kanë secili vetën. Çdo qytet ka personin e vet atje. Mjaft që në një farë të kontaktosh qytetin ose të hysh në internet, bësh kërkesën dhe pastaj fleta e votimit vjen në shtëpi. Ajo ti për oportunitetin pasaj që të votosh, sipas dëshirës tënde, kur ti je gati, edhe ta nisësh me post. Kjo është mënyra e parë. Mënyra e dytë, pasaj shteti kaloi një ligj para disa vjetësh, ku i lejon çdo kujt në shtet që të votojë në person përpara datës së votimit, para 4 gushtit. Dhe kemi një javë kohë nga 25 korriku deri në 2 gusht, ku kemi aftësinë të votojmë në person ke qyteti janë, prapë ke qendra administrative çdo qyteti, Troy, Rochester, Sterling Heights, Utica dhe Shelby, shkosh në qytet atje dhe thuash dua nga data 25 deri në 2 gusht, thuash dua të votoj. Ata do të japin letrën, s'do ketë as radhë as gjë, së shqyrë Zotit e ke perfekt ditën për të votuar ato ditët, sepse shumica e njerëzve nuk votojnë për çfarë do arsye gjatë asaj periudhe kohore. Edhe ke aftësinë që të bësh votën. Kjo është një mënyrë e dytë për të votuar në person përpara datës 4 gusht. Pastaj mënyra e tretë është të votosh datën e zgjedhjeve që janë data 4 gusht. Një lloj si çdo vit. Këta i do votojnë që nuk ka marrë kontakt me zyrtarët. Do vend ditën e zgjedhjeve. Si kanë marrë letrat? Ajo është pyetje perfekte për këtë. Mënyra si merr letra është kur regjistrohesh. Kur regjistrohesh, mbasi bën regjistrimin ose ke qyteti ose ke Sekretaria e Shtetit, të vjen një letër të vjen një, si thua, një kartë votimi e vogël që të thotë është ka emrin tuaj, ka adresën tuaj, ka edhe çfarë është ai precinct location, me fjalë është njësia ku votohet, sepse çdo qytet ka disa vende qendra votimi. Edhe ajo karta që të vjen nga clerk ose nga Sekretaria e Shtetit ka informacionin specifik në lidhje me ku do votoni ju. Të jep adresën, nëse do të bësh votimin në person. Dhe ajo ka adresë ti mund të shkosh ditën e votimit, datën 4 gusht, ose atë 25 korrik deri në 2 gusht, që është periudha kohore më parë, është e njëjta qendër ku mund të shkosh zakonisht. Atëherë shkon në person dhe bën votimin në atë mënyrë. Ky është mënyra si komunikohet. Si gjithmonë, për shqiptarët tanë, në mënyrë ekskluzive në 100% rasteve, kur çdo që ka nevojë për ndihmë për atë punë, neve kemi stafin ton gati gjatë gjithë kohës që të ndihmojmë që të gjithë në mënyrë individuale. Me fjalë të tjera, nëse ke thjesht dëshirën që do të votosh,
Po nuk do të hargjosh as 2 momente për të kuptuar procesin fare, thjesht ke nevojë të na kontaktosh neve ke zyra, do e bëjmë atë proces për juve, më të thjesht nuk bëhet. Që ta kemi mundësinë për çdo shqiptar minimalisht të regjistrohen dhe pastaj maksimalisht votojnë. Edhe një pyetje për këtë, zoti avokat. Fleta e votimit Po. ka vetëm emrin e kandidatit, ka gjithë kandidatët, a ka dhe opsione për partit ose jo? Po. Gjitha janë të vërteta, kanë opsionet, janë gjithë kandidatët aty dhe ka opsionet për parti, se cilën zgjedh. Ke parasysh dhe për primar do zgjidhësh një kandidat ose do nëse e zëm një kandidat ose një grup partie. Në kupton çfarë them? Në këtë rast unë jam ke kandidat e Partisë Demokratike. Nëse nuk I toleron dot Partinë Demokratike, shkollaj mund votosh vetëm për mua, s'ke nevojë të votosh për asnjë tjetër. Ke parasysh? Është normale. Kështu që mund të votosh vetëm për kandidatët që preferon dhe të ecësh përpara. Ke parasysh nuk ke nevojë të edhe në farë se kemi thënë ka opsione, por s'ka detyrime. Ka opsione, s'ka detyrime dhe s'kemi ardhur të rregullojmë, ke parasysh roli im është të rregulloj partinë, roli I komunitetit tonë është thjesht të më zgjedhin mua ose të më rregullojnë mua. Po më rregulluan mua, jemi në rregull pastaj me gjithë të tjerat. Po me shpresë avokat që shikuesit kanë dëgjuar, votuesit që janë në zonën tuaj, por ata që janë në zonën e Robertit, por ata që janë në zonën e shqiptarëve kudo ku janë, sepse ka një ndryshim nga shteti në shtet për mënyrën e votimit? Absolutisht. Secili shtet ka ato të veta. Por në fund fare neve jemi të fokusuar ke shteti jonë dhe ke këto zona. Dhe komuniteti jonë këtu në një farë mënyrë është I fokusuar detyrimisht dhe për arsye të forta duhet të jetë I fokusuar ke mirëqenia e saj, ke mirëqenia e këtij komuniteti. Kjo është diçka e rëndësishme. Përfitimet, si thua, ashtu sigurisht se obligimet ekzistojnë për këtë komunitet, ashtu dhe përfitimet në fund fare do vinë ke ky komunitet, sepse neve kemi, edhe këto janë të shumëllojshme, siç e dini dhe ju. Avokat, komuniteti ton nga pikpamja morale dhe vullnetare neve kemi punuar të jetën e jemi marrëveshje në këtë fushë. Pra, shikuesit, votuesit do të vinë të votojnë. Por jetojmë kapitalizëm. Cilat janë benefitet që zgjedhja juaj, kur shkojnë juve në Senat, dikush tjetër, pra Roberti shkon kongresmen, po flasim për rastin tuaj tani. Çfarë benefitesh kanë shqiptarët nga pikpamja morale, patriotike, edhe krenarie, por dhe nga ana e shërbimeve dhe nevojave të ndryshme? Jemi në kapitalizëm edhe përfitimet janë që nuk bëjmë brezare, ka përshtypjen janë të tjetër lloj, shqyr zotit. Në këtë komunitet neve kemi fatin që po votojmë për kandidatët tanë, antarë të këtij komuniteti. Detyrimisht që kemi një farë obligimi moral dhe krenarie morale nëse ky veprim do jetë suksesshëm për ne. Detyrimisht që do kemi një përfitim për te moralit, kemi atë krenarin kombëtare, sepse është nevojshme që të kemi përfaqësim dinjitoz nga ata antarë të këtij komuniteti që na kanë përfaqësuar në mënyra ndryshme, por që na duhet na përfaqësojnë edhe në këto role, sepse këtu kemi mungesa. Nuk kemi më nevojë, kemi gjithmonë nevojë për avokat, doktor, inxhinier, biznesmen, thetash, çfarë do lloj në çdo fushë të mundshme. Por neve në gjitha këto fusha I kemi përfaqësuesit e komunitetit tonë. Ku na mungojnë janë pikërisht në rangun politik. Vendimarrja politike ka qenë pak e dobët kene prej pjesëmarrjes, prej asaj nga momenti nga I fillimi që në pyetja e parë që bët juve, në bazë të angazhimit politik që kemi pasur gjatë viteve dhe angazhimit relativisht të ulët në votime, detyrimisht kemi pasur edhe niveli I suksesit ka qenë I limituar për mos ekzistent. Ky është një oportunitet I madh që kemi sot. Por ka një detyrimisht përtej aspekteve të krenarisë, përtej aspekteve morale, ka një farë përfitim gjithashtu që të kesh antarët e komunitetit tënë në këto lloj pozicionesh për arsye se këto janë pozicione që kanë vlerë përtej atyre elementeve si është teorik, por kanë vlerë praktike. Shteti jon, shteti Michiganit, e ka buxhetin që sapo kaluan në tetor të vitit kaluar, e ka buxhetin $81 miliard në vit. Nëse ju kujtohet para mbasi kaluan buxhetin në tetor, këtë vit në fillim të vitit pati një moment ku Partia Republikane e shtetit, në përfaqësuesit e Partisë Republikane të shtetit Michiganit, bën një clawback, një ndërhyrje në buxhet ku në argumente që duam të kursejmë parë ke buxheti, mos harxojmë parë, thanë do nxjerrim ca nga
fondet që ishin infirmieri kishin dhënë ose ishin premtuar për të dhënë një seri me organizata të ndryshme përgjatë shtetit Michiganit, thanë këto nuk do japim më, do i mbasim, do i fusim prapë mbrapa në buxhet. Në parim s'ka asnjë gjë të keqe. Në praktik ishte interesante për mua dhe për ata si puna ime që në një farë mënyrë janë të fokusuar ke këto lloj veprimesh, të shikonim se kush u ndikua. Për shembull, kishte ca organizata që ishin si për shembull organizata në qytetin tim ku jetoj unë në Shroj, ishte organizata që ka të bëjë me muzeun e qytetit dhe janë disa shtëpi muze që kemi në qytetin tonë, ajo u ndikua ju të roqen fondet. Po një gjë që më bëri përshtypje mua ishte për komunitetin e Chaldeans të krishterëve të Irakut që kemi këtu në këtë zonën tonë, që në farë mënyrë jetojnë unë kam jetuar në një rrugë që ishim Chaldean shqiptar, ke përsysh janë pjesë e ndërthuar e komunitetit tonë. Ata kanë atë qendrën Chaldean Community Foundation, që është fondacioni ku është në 15 Marsh edhe në Ryan diku, mes Ryan edhe Dequindre. U tërhoqin sa fonde nga kjo tërheqje, u hoqën fondet e asaj organizate. Dhe mua më bëri përshtypje personalisht dhe duhet na bëj përshtypje që të gjithë neve, sepse ishin fonde që i shkonin asaj organizate vit për vit. Ka gjithashtu fonde që janë tërhequr që i shkojnë institucioneve si për shembull për të njëjtin komunitet, kanë dhe ata televizion siç kemi neve. U tërhoqin fonde për atë televizioni. Neve, unë ti të them këtë personalisht mbas njëriut mia, nuk marrim asnjë lloj të ardhurie nga shteti i Michiganit në lidhje me qoftë me kisha, nga xhamia, nga televizioni shqiptar, nga qendra ballkanike, nuk marrim asnjë cent, asnjë kopek nuk ne jep asnjëri. Ka arsye pse ndodh kjo. Nuk është aksident kozmik. Arsyet janë sepse neve nuk kemi përfaqësues, edhe pse unë e ti e komuniteti jonë, biznesmenët tanë kanë dhënë, zoti i madh, një zot i di sa parë kanë dhënë gjatë çdo fushate përpara nesh. Përveç edhe pse kanë kontribuar në mënyrë totale, nuk kemi marrë asnjë gjë mbrapa. Kjo është një nga humbjet totale tonat. Kjo është një nga arsyet kryesore pse kemi nevojë që të angazhohemi në rangun politik dhe vendimarrjen politike. Për arsye se është normale dhe është krejtësisht e logjikshme që të presim që anëtarët e komunitetit tanë të jenë të predispozuar për të ndihmuar komunitetin tonë, të jenë predispozuar për të dhënë rëndësi aspekteve të jetës së komunitetit shqiptar në Amerikë. Ashtu sikundër grupet e tjera etnike kanë dhënë prioritet grupeve të tyre. Dhe prandaj kanë ngritur fondacione, kanë ngritur televizione, kanë ngritur kisha, xhamia më tash, mendim nga shteti. Kjo është e nevojshme që ndodhi edhe këna. Dhe nëse ky komunitet më zgjedh mua, këto janë gjërat që ne do bëjmë për këtë komunitet. Kur ju do të shkoni në Senat, avokat Nushaj, do të rokasi dikush që është me Partinë Republikane, ju do t'i ndihmoni si pas partisë apo si komunitet? Ja, është e thjeshtë. Ajo është e thjeshtë, faleminderit. Ajo është pyetje shumë e vëndë, është pyetje e drejtë me përgjigje të thjeshtë. Normalisht unë kam 16 vjet që i kam pasur dyert e zyrës time kanat hapura. Po të kisha bërë biznes vetëm me demokratët, ka përshtypjen që të isha duke vdekur uria, si unë, si nusja, si kalamajt. Por i kemi pasur dyert kanat për këtë komunitet. Edhe unë kur kam filluar, ne këtë bisedë kemi bërë para shumë vitesh bashkë, unë kur kam qenë shkollë në juridik, që ditën e parë shkollës e dija që do punoja për veten time. Thash, nuk kam nevojë të punoj për një firmë tjetër avokatësh apo për avokat tjerë. Edhe ajo ishte një farë mënyrë si vendim, ishte vendim relativisht i vështirë, sidomos në mendjen e atyre studentëve të tjerë, shokëve të mi që kisha në shkollë. Sepse detyrimisht ku do gjesh biznesin ishte pyetja gjithmonë. Edhe unë kisha një farë mënyrë në thonjza kisha një bast që në fund fare kam fituar atë bast. Dhe basti ishte që komuniteti jon mjaft po të ngresh dorën së shqiptar. Pa asnjë kriteri tjetër, pa ditur asnjë gjë tjetër për mua. Po thjesht si një avokat i ri që sapo kisha dalë nga shkolla. Pa eksperiencë, pa asgjë, pa më njohur, thjesht një emër shqiptar, do ishte mjaftueshme që të kisha mbështetjen totale të komunitetit. Dhe ajo, unë kam 16 vjet që në një farë mënyrë jetoj me komunitetin tonë, duke shërbyer komunitetin shqiptar këtu në Amerikë, dhe suksesi im vjen si rezultat i faktit që ky komunitet ka mbështetur që ditën e parë që dola nga shkolla. Atëherë kur s'kisha asnjë lloj eksperiencë, përkundrazi. Ky komunitet nuk ishte komunitet demokrat, nuk ishte komuniteti i çfarë partisë jeshile, ku diun sa të dash, ishte gjithë komuniteti shqiptar, pa dallim feje, krahina ide. Unë jam nga Tirana, jam origjinë nga Vlora. Nuk është se merrem vetëm tiranësit, se tiranësit i kemi kokra këtu. Po merrem gjithë me radhë, nga Korça, nga Vlora,
nga Erseka, nga Malësia, nga Shkodra, nga çdo qoshe e Shqipërisë. Detyrimisht, për opinionin tim modest, edhe në këtë fushat, unë mbështetjen po e marr nga gjithë komuniteti. Dhe këto ditë të ta them në mënyrë shprehem në mënyrë qartë dhe pas një lloj luhatje këtu. Detyrimisht edhe shërbimi im kur vi koha që të jem duke shërbyer në Senatin e Shtetit tonë, do të jetë i tillë. Dyert të jenë gjithmonë kanat, bën kuptim që të jenë tilla, edhe të jenë gjithmonë i hapur dhe i predispozuar ndihmor këtë komunitet. Unë e di, po është nevojshme edhe pyetja. Pyetje që të dëgjojnë të tjerë se cili është avokat Nushaj. Patjetër. Po mirë, avokat, ku jemi me fushatën? Faleminderit. Ne jemi në aktivitet total, tani kemi hyrë në zonën që është nxjerrë gjithçka, çdo aspekt i mundshëm. Kemi filluar. Çdo thotë nxjerrë? Me kuptimin e mirë të fjalës që po bëjmë çdo aktivitet mundshëm. Aktiviteti kryesor është të shkojmë, si thua, derë më derë edhe të fitojmë votën. Siç kemi folur më parë, herën e kaluar në këtë garë kanë votuar 115.000 veta. Kësaj radhe presim rreth 130-140. Duke pasur parasysh këto shifra, është praktikisht e pamundur që të bësh bisedë individuale në mënyrë që ta fitosh garën, bësh bisedë individuale me 70.000 njerëz. Por neve ato po mundohemi të bëjmë. Prandaj kemi gjithë ekipi janë skuadra janë që ka të bëjë me stafin e gjithçka që kemi edhe për qark vetës, plus gjithë ata që janë vullnetarë edhe për qark meje, që vinë edhe në një mënyrë gjithë kemi dalë dhe jemi duke trokitur derë më derë në çdo qytet të këtij komuniteti, në çdo zonë komunitetit. Edhe jemi duke bërë atë, kemi trokitur deri tani në 12.000 dyer për hir të primarës. Se në primare nuk është shifra totale, është vetëm për rreth 30.000 veta të votojnë. Në primare kemi bërë kemi vajtur në 12.000 shtëpia deri tani dhe presim që nga sot deri ditën kur do fillojnë votimet, do kemi trokitur çdo shtëpi që ka votuar ose presim që të votojë minimalisht 2 herë mbase 2 herë gjysmë 3. Përveç asaj, normalisht ne kemi edhe ju dini shumë mirë këtë sepse jeni gjithmonë i ftuar ke këto dhe gjithmonë paraqiteni. Kemi në ato ngritjet e fondeve dhe takimet me komunitetin që bëjmë, ato kanë qenë të vazhdueshme çdo javë. Nuk kam asnjë ditë bosh në lidhje me këto, edhe jemi të angazhuar në mënyrë totale në atë aspekt. Pastaj përveç atyre kemi këto kontaktet që bëhen me vetëra që shkojnë ato letrat në shtëpi, fillon e para do shkoj në fund të javës kësaj jave që vijon, pastaj kemi çdo javë do ketë nga një letër tjetër që shkon në një farë mënyrë. Në fillim është e para është që më prezanton mua me gjithë komunitetin e gjerë, e pastaj fillon flet për programin e gjithçka. Këto janë thjesht kontakte. Gjithashtu në fillim të këtij muaji të ri, në qershor, do fillojnë ato reklamat që do kemi reklama në televizor, në radio, se tash do jetë një angazhim total. Që do e shikoni suratin tim, aq shpesh sa do i mërziten dhe do detyroni të votoni për mua, thjesht që të hiqni qafe, për ndryshe do i lodh. Do të suportojnë me shumë dashamirësi, me shumë vullnet, sepse ju jeni një personalitet në fushën tuaj, edhe në jetën komunitare jeni cilësor. Edhe unë të falenderoj shumë. Falenderoj unë ju. Kishe diçka tjetër për të thënë shikuesve? Ju falenderoj shumë, unë falenderoj komunitetin tonë për gjithë ndihmën që na ka dhënë deri tani dhe i falenderoj për ndihmën që na japin në të ardhmen. Dhe ne do ju lodhim pak duke kontaktuar sa më shpesh që jetë e mundur në mënyrë që sigurohemi që jeni të angazhuar totalisht në fushatën tonë, por ju nuk do na lodhni asnjëherë, kështu që unë ju mirëpres që gjithë dhe kudo që nuk e kam takuar deri më sot do kisha dëshirë të takoja. Kudo që nuk e kam fituar akoma atë votën, kam dëshirë t'i takoj, t'i flas dhe t'ja fitoj votën, dhe jo vetëm juve, po edhe gjithë komshinëve, gjithë të afërmëve, miqve, kudo që e keni. Ju falenderoj shumë. Avokat, falenderoj shumë. Unë kam bindje plot se ju do të jeni fitues për në Senatin e Shtetit Michiganit, edhe ne do të jemi aty disa raste kur do të kemi interesa si komunitet, dhe këtë është besim absolut. Të falenderoj për kohën, me shpresë javën tjetër të trajtojmë disa gjëra të tjera, çështje të cilat i përkasin edhe flasin për zgjedhjet, edhe për jo vetëm për rastin konkret tani, por edhe për eksperiencë për të ardhmen. Ju falenderoj te base, ju falenderoj për ftesën, është gjithmonë një kënaqësi e veçantë dhe privilegj që të jem pjesë e televizionit amerikan. Faleminderit. Shikues nderuar, e falenderoj dhe uroj suksese avokat Nis Nushajt edhe në emrin tuaj dhe miru pafshim në emisionin e radhës në mënyrë të vazhdueshme me biseda me kandidatët për vendet ku ata kanë filluar garën dhe mendoj që të jenë fitues. Deri atëherë miru pafshim. Të falenderoj. Ju falenderoj unë.